fillon në 2016, fundi 2016, po në 2017 kemi një atentat që bëhet në qendër të Vlorës ndaj Ferdinand Llanajt dhe nga aty e mbrapa pastaj ngjarjet marrin një Vlora ndizet. Kishte një situatë jashtëzakonshme, të njëpasnjëshme dhe autorët nuk kapeshin nga policia dhe situata u qetësua vetëm në 4-9 dorë, mos gëboj, po të vitit 2019, kur në Durrës u ekzekutua Edison Harizaj, i njohur me nofkën Faqe Djeguri. Në ato moment patëm në Vlorë një rënje të prandaj thashë u duk sikur në qetësi çdo. Njëra nga palët mori një goditje të fortë dhe aty situata pati një lloj qetësie. Por kjo është një qetësie rreme sepse krau tjetër është thjesht po kërkon kohë të riorganizohet. Por gjatë kësaj periudhe qetësie nuk është se ishte qetësi absolute. Ne kemi patur disa tentativa për të eliminuar njëri tjetrin, kemi patur dhe disa të vrarë, po ata janë jo të këtij niveli, pra janë një niveli më të ulët, po kemi patur disa atentate të dështuara në Lungomarën, kujtoni të mos tentativa për të ekzekutuar Ines Hajrulla në Lungomare, kanë qenë një pasnishme. Rasti fundit ishte në Gusht, ku një vrasës me pagesë, i ardhur nga veri u Shqipërisë, u arestua po afër Oslos, pikërisht dyshoi se kishte ardhur për të bërë ekzekutimin e radhës aty. Kështu që parë në këtë prizmë u duk sikur njëra palë nga momenti kur u ekzekutua Edison Harizaj, pala tjetër mori sa është totali i vrasjeve mes dy grupeve. Kjo është un mendoj që ky rast përfshir dhe ngjarjet janë edhe një dytë vrarë në Belgjikë, në mos gabon. Kjo vrasje duhet të shërbejë edhe si një lloj indicie për të rihapur dosjet e vjetra të Vlorës. Jo dosjet 97-s, kështë Bana Gaxhajt është e vetme që është rigjikuar dhe nga gjukata speciale. Me qënë se nuk gjëndën foto të Sokol Sinematit, që duket që të pak në brënda familjes ka patur rol më të veçan dhe tje ke... Unë nuk besoj që... Nuk besoj që nuk gjëndën, por problemi është që reporterët e vjetër që në ko nuk kam në qarkullin, që nuk e njohin, të rinjë nuk e njohin, kjo është problemi. Unë kam ndjekur në gjyqin e parë që është bërë në Tiranë, se Bana Gaxhajt është gjykuar dy herë, pasaj gjykuar nga Prokuria e Krimeve të Rënda, por këtu për shumë janë në seancën e gjyqit parë që është bërë në... Nuk e di kamera. Po, drejtoj nga kamera se besoj e afron. Kamera këtu. Dhe... Mund të afrosh. Këtu janë duke filluar, këtu janë bankën e dakuzorëve. Më kështu telefon. Po, atyre nuk ka patur kafaz, nuk ka patur hekura si qënë tani. Me bluzë e blush, Sokol Sinemati dhe Cipuri është... Sokol Sinemati është këtu. Është aji Sipër. Është Sipër, kjo është Sokol Sinemati, në proces. Ky është gazmen, jo, ky është gazmen në Biu, është djali i Xhexhajit i Kakamit, i Alfred në Biu. Ky këtu është Robert Boraku, që është i vrarë. Ky këtu është Armando Sulejmani, ose Qipuri, për e që është i pandehu. Në kraun kam një tjetër ku është me plot situatë, këtu është Kakami i pari, se në atë kohë Gaxhaj nuk ka qenë i arrestuar. Dhe Gaxhaj dhe Edmond Mosgaboj Leskaj nuk kanë qenë të arrestuar. Dhe këtu është Kakami, pasi ka dalë nga ky proces, u vra, u dojsh. Edhe u kërkua kohë me dy kushërinjtë e ti, u kërkua kohë do më thënë që ti identifikoj ku fëma ti, u gjetën të djegur në i furgon të tre. Ky është Robert Boraku që po ashtu i bë një atentat më vrapë dhe u eliminua, dhe personi si për Sokol Sinemati, po shikon, në atë kohë Sokol Sinemati ka qenë mi vogël se i biri që ju ekzekutua sot, për fatë keq ka, ky është djali vetëm që ka, nuk ka... I cili, 22 vjeçari, pra Gzim Sinemati, ka qenë një përzirë? Shiko, Gzim Sinemati e para herë është një fëmi, ka qenë një fëmi që pjesën të madhe të kohës babajnë e vetë nuk e ka patur pranë, sepse i ka qenë i arrestuar, i dënuar. Fillimisht ka qenë në Burg në Itali, pastaj është sjellë nga Italia këtu, pastaj është riarrestuar prapë në Belgjik. Pra, që mosh sa ka ai, pjesën dërmuese të kohës vetë babaj ti ka qenë ose në Burg ose në Kërkim. Është prindërit e tij janë divorcuar më pas, e jema ka vazhduar jetën dhe ka krijuar familje të re. I biri nga momenti që ka dalë nga Burgu për shkak të dënimit të parë së Sokol Sinematit, janë vendosur në Belgjik. Me sa di unë, Sinematin 2017 në Aratis apo jo? Shikoj, nuk është Aratis nga Burgu.
Jo, jo, e nxorën me leje dhe nuk u kthye më. Ka qenë si tregun, jo, ka qenë në dënim me mos gaboj, do të qenë dënim me kusht, se nuk e kam parë të plotë atë dënimin e asaj kohe. Por në atë kohë edhe vllai tjetër Bernardi kanë shkuar bashkë në Belgjik me Sokolin dhe djali po ashtu dhe djali ka marr dokumenta belge. Pra un jam kurioz, sot kam pyetur kolegët mi që janë në Belgjik, që a do të ketë një hetim dhe nga pala belge, sepse djali dispononit dokumenta belge. Dhe, si them, është dhe qytetar belge. Pra, i biri ka qenë në shkollë atje, është njëri që nuk ka patur asnjë lloj ngarkesë, nuk ka asnjë rekord. Nuk ka, pra, rekord. Tani, normale, ai me Xhaxhain ka jetuar, me tjatin një farkohë atje, derisa jati u arrestua, ka jetuar. Por, as autoritetet belge, as autoritetet tona, nuk kanë rekorde për viktimën. Dhe prandaj u them që objektivi i tyre i autorëve nuk ka qenë gëzimi, por ka qenë xhaxhajti. Me sa duket autori, edhe pse përdor sniper në distancë, optika e sniperit ta sjell me qartësinë maksimale, në mbaj mend ajo ai vërtet është ndriçuar nga mbrapa dhe kur ti ke ndriçim nga mbrapa e ke pak më të vështirë ke një drithje në pjesën e parme. Por me optik, autori e ka patur në pasqyrë goditje që i ka dhënë në kokë viktimës, një tek goditje, dëshmon që ai e ka patur qartësisht vizionin e objektivit. Dhe prandaj unë them që ai nuk e ka njohur gëzimin dhe mund ta ketë ngatruar me xhaxhajin e tij. Sepse të godasësh një person, do më thënë, i papërfshirë askund, ndërkohë kur aty në ata ambient ti ke një target kryesor tëndit, më duket pak e çuditshme dhe unë prandaj më shoj faktit që objektivi i kryesor nuk ka qenë 22 vjeçari, por ka qenë xhaxhajti. Autorët, të cilët deri tani kanë lënë shumë pak gjurmë, dhe për fat keq kanë ndjekur makinën dhe zhvendur sniper. Do duhet koha, po ata s'kan përdorur vetëm atë makinë një herë. Shikoj, është e kotë më besohet. Në të tilla raste, shikoj, ky hyn tek atentatet në klasifikimet që bëhen tek atentatet që kanë një kosto shumë të lartë. Kanë kosto financiare, kanë mjete logjistike dhe mbi të gjitha kanë ekzekutor të kushtueshëm. Pra, ti po merr dhe po bën një qitje me sniper në një zonë që së shkollajt i afrohesh, pra vetëm ai eksplodimi i 3 janarit 2022-shit ka qenë ngjarja e fundit që janë mundur të afrohen. Këtë lloj personazhesh nuk është se ruajnë vetëm ata. Ata i ruan edhe, si themun, ai reputacioni që ata krijojnë. Dhe në këto lloj zonash, ti nuk ruash vetëm atyre, po i ruash dhe ambientit rrethorot, sepse edhe njerëzit që janë aty janë gjithmonë më vigjilent. Sepse edhe ata mendojnë që po ndodhi diçka këtyre, do rrezikojnë dhe jetën e tyre dhe familjet e tyre.